Alex, e? Vdekshti e vdeksha unë Tarzani. Vdekshti e vdeksha unë Tarzani dhe Aleksi s'ka lidhje. Okej, okay, O Tarzan, më shkruaj pak Tarzan. Tash ta marr pak. Shkruaj vllo. O Alex, është mafia kjo, ke kujdes për kësaj vajzë. O vlla. Tresh, më keni bojë se tre vjeç. Të rob dhe bani ça doni për mu. Well, Michael! You are going your account, bro? Michael, el presidente. Ika zio. E ku do me i? Këto dhe e vil, këto. Se Tarzani. Dhe e vil, ka lëk në ajo doj. A? Ju gjeni ka lek që kaloni nga unë bëni se vap. Oh, my brother. I call you after. Kush e mura udhin? No chance, jam prej Kuksi, o e bi. Po mirë mërë, nuk tash, më hajde s'du me të marrë për burrë, thash kalon në një TikTok. Ma e drejt. pas, ai ishe, ma, no, në mu, dhe... Për këtë... Për këtë, voj, që u vonë me ta... Vesh këta shof është vilën të nru emra akauntash e të zhvit, vesh ka të emra pa në account da vil. Ku, ku ja zikja me mik mund da vil, daj? Ja, ja, nuk jam ashtu, unë nuk te marr. Kret mi kanë marrë të shtëpisë, te i pare te i Do të të rregulloj nuk te marr. O, jo, vallaj, të te kam për ta pas besimin. Hajde, zhvim, Gjovan! U pa puna me ty të deri në fund. Giovanna, një py, mos më tha, mos më thjeshin më në emër. Me e ditë se kur s'futem mua në TikTok. Shka u bon, daj Mitrovicë. O çuna, nëse është e mirë është për vete, e për në një s'di, s'kam lidhje shoki. Bani ça doni m- se sa huj, a po janë të pyet shumë kërkesa këtu je e lidhur? Jo, jam single, e divorcuar më që. Më zi zhanrët. Kur dalim TikTok, dalim TikTok. Jam e A divorcuar. di ju çuna. S'di gjan shoki. Nuk i bëj me faleminderit. Edhe unë thot Tarzan. Unë për vete do me nejtë ashtu. S'lidhem ma kurrë. Kretën e unë, e unë, e unë, e unë. Kretër edhe ju. Ku kanë i kanë? Po ku kanë i kanë, mërë zotni? E në unë, e në unë. Kret, ha? E kanë këtë vesta. Po se në 77, faleminderit. Unë për vete dhe të flenë sonë të shpia. Nesër, kur dalin nemet, të ura. I përshëndes familjarët e tuj. E ju rrit Zoti. Po, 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 ma thellë se është. Është i shove prej gjumi se shofin ëndra vesh ku të mshesin jashtë. Ja, mërë. E kuq, o që unë nuk jam kuq për ato që kujtoni ju, po unë jam kuq për zën e kera. Mm. O, Zio të blloko live-in pse? E janë të më thanë shumë vetë, apo se besova për zotën e çuna. Për qa, mërë? Jo, ato tash të të blloku live-i, krup glitch. Oh. Që ne kështu? Valla e se di. Edhe ma para, apo i të syne më mu? Më kanë një defekt të qysh tash. Jo, Zio, ta ma me kera, po okay. Kush është kjo? Shkoni të live-i asaj, vlla. Pyetni a kush është kjo? Çku e keni? O Giovanna, ban reklama me lek thojnë? Po, baj. Sinqerisht, ka sa lek më o Gio- o Giovan? Me ta tha drejtën e shpirtit të Lex, tu në Shqipëri nuk paguajnë, edhe unë me 300 euro ja bëj. Ndërsa në videoklipe kam çmim tjetër. Sa? 300 euro edhe video e postojnë TikTok, Instagram dhe.